A per qërë shi ke orë në në vetë? Joj. Erdha se jam të e shkru një artikull në Telegraf. Po. Edhe është për lëvizjen që ndrejsa. Kam shku në Gjakov të Zek Joha, të nipi i Zek Johës, të trimi. Edhe më tregoj që je kun pjesë e lëvizjes. A Zek Joha, urri madhë. Esa dhe gjo. Lëvizja që ndrejsa është histori shumë e rëndë. Dhe ndjeshme. E di. E si përshon puna Telegraf? Mirë, mirë shumë. Qëta është jam të punu veç për këtë artikullë.